ata përcaktojnë se kush do t'i marë financimet dhe fondet publike, do të thotë që pjesa tjetër është e braktisur nga shteti, dhe unë nuk jam nga ata që të them që po duhet të veprojnë privatisht. Unë them që duhet të kenë besim nga shteti, por që do se nuk kanë besim. Partia Demokratike zhvilloi një protestë apo marshim, nëse mund ta quajmë, pas kësaj ngjarje të rëndë, ndërkohë që ka përsëritur prap propozimin për komisionin parlamentar të së vërtetës, vetëm duke zbuluar të dënuar lidhjet qeveri, polici, drejtësi, krim, rreth i vdekjes dhe terrorit do të ndalet, është një njoftim i orëve të pasdites që vjen nga Partia Demokratike. Mendoni se do të jepte një ndikim pozitiv një komision i tillë i propozuar nga demokratët? Unë nuk duhet ta politizoj fare. Unë e kam përmendur vetë para 3 ditësh në një stacion tjetër televiziv, ku kam thënë që pavarësisht sepse krimi në Shkodër ka edhe një mantel politik, për faktin se familjet e dy viktimave që ishin objekti atentatit janë familje politike. Gjemal Bushati ka qenë kryetari i Këshillit Bashkiak për 4 vite, e Mustafa Lici është antar i Këshillit Bashkiak të një partie të spektrit të djathtë në Shkodër, edhe normalisht goditja është bërë për pos hakmarjes ka dhe politik brenda, sepse vazhdimisht në Shkodër kanë qenë të pozicionuar këto probleme. Unë kam kërkuar që jo vetëm Partia Demokratike, në mënyrë të veçantë partia në pushtet, duhet parafrohet me opozitën për një pakt shumë të rëndësishëm për endin dhe sigurin publike në gjithë Shqiprinë, jo vetëm në Shkodër, për faktin se pa një pakt të politikës ku askush nga partit politike të mos marrë për si për dhe të distancohet nga bota e krimit, në mënyrë të veçantë partia në pushtet, sepse ne kemi të gjuar edhe ato bëmat e famshme që janë zbuluar nga dekriptimet e Skaj dhe e Kroqat që... Apo japin ato një ndikim sot? Po, pa tjetër. Në drejtim të kriminalitetit në Shqipëri? Po, pa tjetër dhe t'jeni të bindur që spaku po vepron shumë drejt se po i zbardh pjesë, se nëse do t'i zbardhte gjitha me njerë dhe do hidhte në treg, do kishim një përplasje masive deri në luftë civile në Shqipëri, sepse do mësonin të gjithë se edhe ata me të cilën kanë bashkëpunuar në fushën e kriminalitetit, por për të vrarë një apo një palë tjetër, në pas 5 ditë që i kanë pas kundërshtarë dhe i kanë vrarë. Ose i kanë vrarë natën dhe kanë shkuar e kanë morë pjesë në varrime ditën. Dhe këto e ngjarjet më të rënda të cilat kanë irrituar grupet kriminale, tashmë po i marrin vesh, por e rëndësishme është që nuk do t'i marrin vesh gjithë më njëherë. Po çfarë mund bëhet për ta frenuar? Thash, duhet një pakt politik. Spaku po e përdor diskretin dhe nuk po i zbardh gjitha me njëherë për të mos patur një përplasje masive në Shqipëri të grupeve kriminale njëri me tjetin, sepse ato gjithmonë për posa saj që kanë qenë grupe kriminale, ato kanë bërë dhe pabesi brenda grupit kriminal njëri me tjetrin dhe brenda grupeve që kanë bashkëpunuar njëri me tjetrin. Një thyrje kodeve në një farë mënyre. Po, është, si të thuish, kodi i fshetësis, por jo gjithmonë mbahet. Nuk mund të mbahet ajo, sepse ja del Skaj dhe e Kroqat dhe do dal një platform tjetër që do zbërthejet, apo ka dal më shumë të një tjetër, edhe do dalin dhe shumë të tjera dhe do merët vesh se grupet kriminale nuk kanë moral, normalisht se s'ka moral, ato ndoshta heshtin ose japin besë për momentin, derisa të realizojnë qëllimet e tyre, dhe pastaj ato përsëri futën në rrugën e kriminalitetit i cili nuk njef as një kod bese, as një kod morali. Politika, për posa sa i shprejës populore që politika nuk ka moral, du të ketë një moral, nëse bëtë fjalë për t'i morë votat poplit në të gjitha kategorit e njerëzve nga moshat 18 vjeqë deri në 100 apo 100 vjeqë deri sa kanë jetë njerëzit, edhe të marë votën, politika nuk du të mendoj për të shpërdëruar këtë votë, dhe nëse nuk duen të shpërdërojnë, ose nëse e kanë shpërdëruar se nuk ju kanë krijuar dhe mundësin dhe lumturin në jetë për të patur pensionet larta apo rrogat larta, të paktën forcat politike të distancohen nga partneriteti me botën e krimit. Sot që po flasim, unë jam gati të argumentoj jo vetëm publikisht, por edhe në takim me ekspertët që në Shkodër nuk ekziston prokuroria, në Shkodër nuk ekziston policia, dhe
më së shumtit fakti që në Skaj dhe Kroqat dalin bisedat ku një grup kriminal i thot shefit policisë ose zëvendës drejtorit ose drejtorit pse keni quar patrull policie dhe makina policie tek rrugica e kundërshtarëve tanë. Pra deri këtu ka informacionin grupet kriminale dhe policia merr komanda, merr urdhra nga krerët e grupeve kriminale. Kjo është një gjendje shumë e rëndë. Dhe ajo çka mua më tremb më shumë, jo më tremb sepse nuk është shprehje për mua se unë nuk trembem nga asnjë gjë, por që ndjekje qardhja është që nuk dini nëse jeni informuar apo jo, janë telefonuar mbi 20 pika servisi në Shkodër nga policia e shtetit për të shkuar për të marrë makinën e viktimave që ka ngelur në vend gjarje për të sulmuar si provë nga prokuria, edhe asnjë karrotrec nuk ka pranuar që të bëjë transportimin e makinës në Shkodër. Pra do të thotë ka shumë është trembur Shkodra dhe është marrë peng dhe janë detyruar policia që të marrë një karrotrec nga një rreth fqinj, s'do vaj jap emrin, do e mbaj për sekret, nga rrethet fqinj. E kanë marrë vetë në përdorim. E kanë marrë policia një karrotrec për ta quar tek vendi ku kanë marrë makinën për ta quar në polici. E kuptoni deri ku shkon të merri që është futur shkodrantëve sa pikat e servisit dhe ata që kanë karrotreca për shërbim defektesh në rrugë, nuk kanë pranuar të transportojnë provën e krimit të ndodhur në datën 30. Pra do të thotë hapur që çdo biznes në Shkodër dhe çdo familje në Shkodër janë terrorizuar me këtë, sepse me të vërtet pati dy viktima që ishin objekti atentatit, po pati edhe dy viktima të tjera që nuk ishin objekti atentatit, ishin kalimtarë të qasit, fat keq, të cilën humbe jetën, njëri me datën 30 dhe tjetëri humbi dje me datën 3. Në fakt është i madh numri i viktimave të pafajshme që nuk kanë qenë shënjestra atentateve, por janë gjendur rastësisht jo vetëm në Shkodër, në Tiranë apo edhe rrethet të tjera. Zoti Prenqi, më lejoni të kaloj në një tjetër çështje. Albert Veliu, i njohur ndryshe edhe me pseudonimin Babalja, është rishfaqur në një video regjistrim vetëm pak kohë pas dënimit të ish deputetit të Demokratë Ervin Saljani për sajimin në një video përgjimi ku pretendonin se shfaqej Geron apo Agron Xhafaj, vëllai ish ministrit Fatmir Xhafaj. Ndjekim shkurtimisht një pjesë nga deklarata e tij dhe kthehemi pas pak në studio për ta diskutuar me zotin Prenqi.